Er. Met. Uja. Qere lulishtet pjena, din kjo Prishtin, Perizaj këto lulishtet rancë janë. E unë e ti pri rrugës kryesore, pra pak njëra e kena një tokë të bukur që këto me bo, me mjel, pun pira po sandel. Qa që është tokë pjellore do me thonë? Ashtë, ben, ti për i mirë. Rruga me katastër, komplet do me thonë është pjena e lqume. Tokë është me fletë po se duke me 2 minutat e në teri me ta, po? Po. Edhe për këthejet, në mëndë shqiptarit, ka daljen rrugën, do të thotë qasë rrugë tuka 25 metra, qmimin e ka 3.000 euro për ari, jënë 43.26 ari, 43 ari i kena unë e të shqitje, me qmim 3.000 euro për ari, komplet shqitet. Që kjo është parcela, mezja preqa dyjët, në pika e qasës, e qytu ku jena unë e meti, e komplet që kjo deri, në fund të telat atje metë. Mon toka i ka 43.26 ari. Qiknena ka rrugën kryesore dhe më tonë që ka qështë për qështë dhe më tonë teri në përprunat të gjithë se cilit që i ka shumë katastri edhe të në rrugë kryesore. Qmimi është 3.000 euro për ari. 43 ari shqitje dok në blene deposatu. Që këshyri? Në rajën të po depo në plena komplet. Edhe këtu vjen e marrë një depo, një fabrikë. Qka dhe që të hapë këtu dhe të dhe veç kanë fillu mu Mustër kërku në mund parë. Ta është mjërë mustër të këmë për këmë. Mustër e dalë i mirë. 043-808-848 045-209-202 43 ari në shqitje me 3.000 euro për ari. 3.000 euro është pari. Shqitje në shme pare, hajde maro depo, maro, zhvilla, funksiono, investo. Faleminderit.